Shikues nderuar, ju përshëndes. Teksa ditën e ndjeshme, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka bërë të ditur se zgjedhjet e parakoshme në Serbi do të mbahen më datën 17 dhjetor. Bashkimi Evropian tashmë po i mbaron edhe durimi. Serbia de facto, si do pra që të interpretohet kjo ligjërisht, duhet ta njohë Kosovën, tha shprehimisht kryetaria e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen gjatë vizitës së saj në Prishtinë dhe Beograd. Ndjekim. De facto, që sipas enciklopedisë do të thotë në të vërtet, në fakt, në ligj ky term tregon gjendjen faktike të një marrëdhënie, pavarësisht nëse ajo është në përputhje me rendin ligjor. Por edhe ajo që Ursula von der Leyen duke përsëritur atë që përfaqësuesit e Gjermanisë, Francës dhe Italisë i than Vučićit në Bruksel disa ditë më parë, në të vërtet përcakton se Serbia duhet praktikisht të pajtohet me pavarësinë e Kosovës, edhe pse nuk duhet ta bëj zyrtarisht, domethënë të njohë diplomatikisht ose thon thjesht ta njoh Kosovën, pa e thënë se një, apo e thënë ndryshe, nuk e pranojmë, por në thelb e pranojmë fsheurazi. Kjo duket disi e komplikuar, por jo, përkatësisht Serbia gjithsesi ka pasur jurisdiksion mbi Kosovën që nga mesi i vitit 1999 dhe do të pranonte faktin se nuk e kontrollon dhe nuk ka sovranitet pra shtetëror juridik mbi Kosovën dhe nuk do ta kundërshtonte pjesëmarrjen e saj në të gjitha institucionet ndërkombëtare. Përfshirë këtu edhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara, përveç kësaj Serbia nuk ka pse të hap ambasadë në Prishtinë, thot ajo, apo të ketë ambasadë të Kosovës në Beograd, por duhet të ketë vetëm një lloj misioni diplomatik. Po përveç kësaj, do të njiheshin edhe kartat e përbashkëta të identitetit, dokumentet, diplomat, dokumentet e pronësisë edhe të ngjashme. Ndjekim. Vizita e Ursula von der Leyen mund të përshkruhet qartë si polici i mirë, polici i keq, tha për në një Duško Lopandić, nën kryetari lëvizjes europiane në Serbi, ndërsa Igor Novaković nga qendra serbe për çështjet ndërkombëtare dhe të sigurisë shpjegoi se njëja de facto e Kosovës do të thotë pranimi i subjektivitetit Kosovës dhe pranimi institucioneve, dokumentave dhe simboleve të tyre. Por si shpjegoi Novaković, marrveshja e Brukselit e vitit 2023, të kujton marrveshjen me dy ish Gjermanive, do me thënë marrveshjen e nënshkruar të dyja palët, por kjo nuk do të thotë se Gjermania perëndimore e pranoi pavarësinë e Gjermanisë lindore, por Serbia nuk ka asnjë autoritet mbi Kosovën dhe përkatësisht e ka pranuar se është një shtet tjetër, nëse jo për arsye tjetër veç fakti që për shembull negociatat për ndarësimin në Bashkimin Evropian nuk përfshin Kosovën, sado kushtetuese mund të jetë zemra e Serbisë. Me njëje de facto, mes dy vendeve ka vend kalime kufitare, kontrol dokumentash dhe dogana, sa doj që i quajnë kalime administrative në Beograd. Kosova do t'i zhvilloje vet me negociatat për antarësim dhe kur kjo të ndodh, Serbia do t'jetë antare BE-s pa Kosovën, edhe nëse ato do t'pranoheshin në të njëtin dit. Ursula von der Leyen erdhi te Vučić me një karot dhe një shkop, praktikisht me një ultimatum, por edhe mbështetje për antarësimi në Bashkimin Evropian dhe shpërndau fonde bujare prej disa miliard eurosh si pjesë e 6 miliard eurove për zhvillimin ekonomik të Ballkanit Perëndimor, i cili ende nuk është pjesë e Unionit Evropian. Kujtojmë se Washingtoni dhe Bashkimi Evropian së fundmi i kanë thënë hapur Vučićit se deri në shkurt të vitit 2024 duan që të zgjidhet situata me normalizimin e marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, që do të thotë njëje de facto, deklaroi Igor Novaković. Gjithashtu vlen të kujtohet se Ursula von der Leyen e paralajmëroi Vučićin se nuk do të toleronte incidente si ai që ndodhi në Banjska. Dhe teksa Vučić bëri të ditur se zgjedhjet e parakoshme do të mbahen më 17 dhjetor, me sa duket tani ai do të parandaloj atë shkurt fatal të vitit 2024, ku çdo gjë de facto do të duhet të përfundojë. Drejtori ekzekutiv i Nismës sapo themeluar Pupi në Serbi Vuk Velebit në një intervistë për kur i tha se organizata është e vetëdijshme se marrëdhëniet më të mira serbo-amerikane do të thotë një pozitë më e mirë për Serbinë në rajon dhe në kontekstin më të gjerë ndërkombëtar. Përkundër qëndrimeve të ndryshme për çështjen e Kosovës, ai ka theksuar gjithashtu se Serbia sot mund të arrijë interesat e saj në drejtim të sigurisë së serbëve në Kosovë dhe respektimit të drejtave të tyre njerëzore dhe fetare në bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Rusia dhe Kina, si kujtoi ai, pra nuk e ka një fuqi të tillë në teren, duan apo nuk duan serbët. Ndjekim se çfarë ka deklaruar. Ne besojmë se ka ardhur koha për një brez të ri njerëzish që shikojnë nga ardhmja dhe që duan mirëkuptim më të madh dhe lidhje më të mira midis Serbisë dhe Amerikës. Jemi të vetëdijshëm se marrëdhënie më të mira serbo-amerikane do të thotë një pozitë më e mirë e Serbisë në rajon dhe në kontekstin më të gjerë ndërkombëtar.
Por ndërkaq i pyetur nëse bie ndesh vizioni për patriotizmin me atë tradicional serb, ndoshta më të zhurmshëm dhe sipas shumicës së sondazheve, ai që nuk i jep pra shumë besim Perëndimit dhe Amerikës, drejtori ekzekutiv i Nismës Pupin tha se patriotizmi i ri serb nuk duhet të jetë i rezervuar për askënd, por i hapur për të gjithë. Un kam lindur në mesin e viteve 90 dhe shikoj nga ardhmja, çfarë mund të bëjmë së bashku ne dhe amerikanët për ta bërë jetën më të mirë këtu në Serbi. Por e kuptoj plotësisht zhgënjimin e popullit dhe zhgënjimin me politikën perëndimore ndaj Serbisë. Mendoj se administrata amerikane sot ka më shumë mirë kuptim për pozicionin serb dhe rëndësinë e saj në rajonin e Ballkanit Perëndimor, ku Serbia për shkak të pozitës dhe madhësisë së saj do të vazhdojë të luajë një rol kyç në proceset politike dhe ekonomike të rëndësishme për rajonin. Dhe së fundmi një Serbie fort e mbështetur në mënyrë të palëkundur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një vizion të përbashkët për rritje dhe stabilitet të ndërsjellët është nevojshme për Ballkanin Perëndimor të prosperuar, potencoi Velebit, i pyetur se si organizata ndërkaq do ta trajtojë ato tema që në të kaluarën e afërt kanë rënduar marrëdhënien ndërmjet Serbisë dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, siç është Kosova, e cila ka qenë një nga pengesat më të mëdha deri tani, Vuku shpreh se në Serbi e kemi të vështirë ta ndajmë pra politikën nga historia. Ne në Serbi e kemi të vështirë të andajmë politikën nga historia. Nëse arim të vëzhgojmë politikën veçmas nga historia, atëherë do të kemi më të letë të ndërtojmë aleancat e reja, apo të rinovojmë aleancat e vjetra. Politika sjell me vete fleksibilitet dhe pragmatizëm, të cilët janë elementët domosdoshëm për të ndërtuar të ardhmen. Serbia dhe Shqipëria kanë qëndrime dhe pikpamje të ndryshme për çështjen e Kosovës, por sot Serbia mund të arrijë interesat e saj në drejtim të sigurisë së popullit tonë në Kosovë dhe respektimit të drejtave njerëzore dhe fetare të serbëve në bashkëpunim me Shqipërinë. Duam apo s'duam ne, as Rusia dhe as Kina nuk kanë fuqi në teren për të na ndihmuar në këto çështje. Profesori britanik London School James Kerrin Lindsay ka theksuar se Kosova duhet të formojë Unionin e Komunave Serbe në mënyrë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian të kenë arsye për të bërë edhe presion ndaj Beogradit që ta njohë pavarësinë e Kosovës, dhe potencoi se Kosova duhet të kuptojë pra edhe rëndësinë e marrëveshjes politike me Serbinë, ndërkaq sipas tij Perëndimi po bën edhe përpjekje serioze që Serbia ta njohë pavarësinë e Kosovës, por qasja e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti nuk po e ndihmon këtë proces. Është vlerësuar se zgjidhja më e arsyeshme mes Kosovës dhe Serbisë do të ishte që Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës dhe Kosova të pranojë formimin e autonomisë të komunitetit serb. Tashmë ka shumë pritshmëri që Kosova të ndërmarrë hapa drejt krijimit të një komuniteti komunash me shumicë serbe. Kjo lëvizje e Kosovës do të hapte rrugë amerikanëve dhe evropianëve që të bëjnë presion mbi Beogradin dhe të njohë pavarësinë e Kosovës. Kosova do të kuptojë rëndësinë e marrëveshjes me Serbinë, sepse ka qenë në stacionin në arenën ndërkombëtare për një kohë të gjatë. Do ta kuptoni ju a ju pëlqen apo jo, Serbia është një lojtar kyç në Ballkanin Perëndimor. Vendet perëndimore po bëjnë përpjekje serioze për ta bërë Serbinë të njohë Kosovën. Por qasja kryeministrit Kurti i bën gjërat e vështira dhe Perëndimi është i zgënjur me të, sepse ai nuk e kupton dinamikën e gjërave të zhvillimit. Gjithmonë kam thënë thot ai se zgjedhja më e mirë mes dy vendeve do të ishte shkëmbimi i territoreve. Është shumë e qartë se një pjesë e madhe e serbëve të Kosovës duan të bashkohen Serbisë, ndërsa shqiptarët pra në lindje të Serbisë nuk do të mendojnë dy herë për t'u bashkuar. Pra për mua kjo do të ishte zgjedhja më logjike, theksoi Lindsay. Duke folur për ngjarjet e 24 shtatorit në Banjë të Zveçanit, ai tha se nuk mund të pretendohet se Serbia ka marrë pjesë dhe se duhet të pasur kujdes me akuzat. Shumë thonë se Serbia fshihet pas incidentit të Banjskës, ku sulmua policia Kosovës, por mendoj se duhet të kemi kujdes para se të nxjerrim këto konkluzione, sepse hetimet janë ende në vazhdim. Para se të ndodhte kjo ngjarje, ka pasur muaj tensionin e veri në një pjesë e Kosovës dhe natyrisht pullata vendase ishte në një pozitë shumë të vështirë, ka mbetur ende shumë e pasgjidhur, por nuk besoj se Vučić ka qenë i kënaqur me ngjarjen në Banjska. Aty mund të kenë qenë të përfshira forcat e tjera brenda Serbisë, ndoshta edhe shërbimi sekret. Nuk do të guxoj të them se qeveria Serbisë e miratoja të sulm. Tis Ruten, deputeti i Parlamentit Europian nga grupi Socialist dhe Demokrat, ka folur rreth perspektivave të ti për vizitën e presidentes së Komisionit Europian Ursula von der Leyen në Ballkanin Perëndimor dhe vendimin e presidentit serb Aleksandar Vučić për të mbajtur zgjedhjet e reja. Ndjekim. Vetëm javën e kaluar edhe besimtarët më të vendosur në strategjinë e dështuar BE/SHBA për zbutjen e presidentit serb Vučić duhet të kenë pasur thirrje të shumtë dazhimi. Rute ndërkaq tha se Vučić mohon ekzistencën e marrëveshjes së Ohrit, nuk dëshiron që asociacioni i komunave me shumicë serbe të themelohet nga Prishtina pra në veri të Kosovës, pasi edhe kur i ofrohet të nënshkruajë një marrëveshje, ai refuzon të shmang angazhimin real për normalizim.
Në Beograd ai thot presidentes së komisionit von der Leyen, përballë saj se është krenar që refuzon njohjen de facto të Kosovës. Dhe tani më e fundit është sa i bashkohet me ultranacionalistin e djathtë Vojislav Šešelj për zgjedhjet lokale të Serbisë. Dhe ndërsa Serbia tani përgatitet për zgjedhje, rrugën vuri në duke gjithashtu shqetësimet për një fush loje të pabarabartë për mungesën e lirisë së shtypit në Serbi. Si krye i Komisionit të Vëzhgimit të Zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, unë isha vëzhgues në zgjedhjet e fundit, thot ai, prezidenciale në prill të vitit 2022, dhe bashkë me të tjerët konstatuam një numër mangësish në një fush e një loje të pabarabartë duke favorizuar pushtetarët, tregoi pra deputeti i Parlamentit Evropian. Sipas tij, ndërkaj situata ndoshta është përkeqësuar, veçanërisht në drejtim të kontrollit të medias. Nuk uroj asgjë më shumë se populli serb të jetë në gjendje të shkëputet nga mbi një dekadë ngjecje, të zgjedhë lirshëm një udhëheqje të re dhe të rifillojë rrugën e tij evropiane. Dhe së fundmi parlamentari theksoi se Bashkimi Evropian nuk duhet t'i japë pushim leadershipit të Serbisë. Fatkeqësisht presidenti Vučić thirri zgjedhjet e parakoshme presidenciale tani vetëm për të mbajtur pozicionin e tij. Bashkimi Evropian nuk duhet t'i japë atij muaj pushimi dhe t'i bëjë të qartë se ai do të duhet të sigurojë stabilitet për rajonin dhe të ardhmen evropiane dhe prosperitetin për popullin e tij. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë tani duket se nuk ka përsunim pra primar njohjen reciproke mes të dyja këtyre vendeve pas takimit të fundit në Bruksel të kryeministrit Albin Kurti me pesëshën e liderëve nga Europa. Kosovës ju kërkua themelimi i asocionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa Serbisë pranoja de facto e Kosovës. Njohësi i marrëdhënieve ndërkombëtare Dritëro Arifi shpjegon se termi de facto përdoret për të treguar se një vend, qeveri apo entitet është funksional dhe ekziston në realitet, por nuk është njohur në mënyrë zyrtare. Në këtë rast Kosova nga Serbia, ndjekim. Njohja de facto është njohja efektive e situatës në terren ku s'ka nevojë të ketë një deklaratë formale nga Serbia dhe kjo nga Bashkimi Evropian dhe SBA-ja, por shihet se mund të jetë një fazë paraprake drejt njohjes de jure. Në një farë mënyrë po e zgjidhim problemin, por vetëm po ecim një hap drejt përfundimit përfundimtar. Pra kjo është vetëm një fazë, sepse njohja de jure është njohja zyrtare dhe ligjore e një vendi apo një qeverie. Sipas tij, pra, nga palët që njohja de facto nuk paraqet obligime ligjore, por është një veprim që vendet mund të bëjnë një bazë të kujdesit dhe qëndrime të tyre ndaj situatave aktuale ku ndodhen, teksa shtoi se nga njohja de facto është e vështirë të lëvizet drejt asaj de jure. Në një mënyrë edhe vetë perëndimi po ikën obligimit primar, marrëveshjes ligjërisht obligueshme, e cila i bie eksplicit njohje de jure e Kosovës. Mendoj që vetëm po humbim kohë shumë të vlefshme për Kosovën, por jo për Serbinë. E gjithë kjo humbje e kohës do të reflektojë në dëm të zhvillimit të shtetit Kosovës. Dërsa për njohësin e zhvillime politike, Arbnor Sadiku, njohja de facto konsiderohet si hapi parë drejt njohjes de jure, e po ashtu paraqet njohje të përkohshme të një shteti. Sadiku tha se njohja de facto në bazë të konventës së Montevideos është atëherë kur një shtet ka kontroll të mjaftueshëm mbi një territor të caktuar. Pra, thënë ndryshe me njohje de facto Serbia një realisht Kosovën në praktik dhe shkëmben ambasadorët në Kosovën, një dokumente zyrtare e tjerë. Por nuk e një de jure Kosovën, përderisa pavarësia e saj nuk pranohet nga Rusia, Kina dhe alat e tyre, që i bie se pranon legalitetin e pavarësisë së Kosovës, por jo legitimitetin e saj ndërkombëtar. Pra Serbia e një realisht, por jo nominalisht Republikën e Kosovës, derisa Kosova të pranohet në OKB. Dhe së fundmi ajo u shpreh se njohja de facto do të ishte diçka e re, ndonse thuhet se Serbia e ka njohur pra Kosovën tashmë de facto që nga marrëveshja e Kumanovës, njohje që sipas tij s'ka ekzistuar më parë pasi s'ka patur komunikim pra normal midis të dyja këtyre vendeve. Ne me kaq po e mbyllim për sot, të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish me lajme të cilat kanë në fokus aktualitetin.